Adi, se këtu vim pastaj tek një çështje tjetër, tek historia e Shqipërisë. Nuk kemi ne historian të pa indoktrinuar, e kur themi indoktrinuar e kam majtas, djathtas, me mbështetjet politike që të ulen dhe të shohin, të shkruajnë, ashtu si që sa më afër realitetit, se realiteti është pak i vështirë, historinë e Shqipërisë. Se neve kujtojmë 28 nëndorin, edhe çdo vit na dalin disa fakte të reja që na rrëzojnë çfarë kemi mësuar deri tani. Pastaj flasim për 29-ën që prap çdo vit del dikush, na nxjerr një dokument, një gjë që tani jemi ende në pikpyetje, ore çfarë historie kemi mësuar deri më sot. Shiko, Smeralda, unë për marë dy historian që janë serios për mendimin tim. Pascal Milo dhe Uran Butka. Unë i të shmoj dhe i vlerësoj të ty. Mirë po, në momentin që Pascal Milo ishte minister i qeverisë Fatos Nanës, dhe Uran Butka ishte, është një djath që se ndryshon do të ai, edhe kandidat për kryetar Partisë Demokratike, njëzit fillojnë të i shikojnë. Por, studimet që ata kanë bërë në, sidomos për luftën, për mendimin tim, unë nuk i lë dot që të lexoj Pascal Milon dhe nuk lexoj Uran Butkën, ose të lexoj Uran Butkën dhe mos lexoj Pascal Milon. Tani, pyetja e madhe është, ore, pse ky Butka me Milon nuk bëhen bashkë dhe nxjerr një libër bashkë ata me jo, kjo është punë e shtetit, se nuk po them ata të dy, po them shteti, se shteti ka për detyrë që të jap vendit një histori, se nuk mund të lexojmë 7 historian për të kuptuar se çfarë ka ndodhur, apo jo. Pra po flasim për... Po pikrish pra, sepse në këto momente duke u rishkruar kjo histori dhe për periudat veçanta, për shembull për luftën e dytë botërore, është zoti Milo, është ai autori asaj, dhe këtu pasaj fillon një diskutim tjetër që do të bëhet akoma më e paragjykuar kjo. Po unë kisha fjalën që a duhet gjetur një konsensus mes historianëve vetë dhe nuk mund t'ja u themi ne këtë. Vazhdojnë të jenë, duke qënë se janë të lidhë me politikën, besoj që këtu fillon problemi që i gjykojnë dhe i paragjykojnë të gjithë. Sepse zbulimet që ka bërë zoti Milo, fjena vjenë, unë po themë, jo vetëm incidenti kanalit të Korfuzit, sepse edhe ajo lidhet me luftën. Por edhe për ngjarjet të tjera janë me të vërtet interesante. Apo të gjithë veprindarinë e Mitat Frashit nga Uran Butka. Po nga nga tjetër kemi dhe historianë si Marenglen Kasmi, që është i vetmi që ka hapur Bundesarkimi, Gjermani, dhe ka sjell të dhëna që me të vërtet janë të impresionojnë dhe shumatorja e punëve të gjithë tyre historianëve, Esmeralda, do na bënte ne që me të vërtet të kishim një tekst që ne duhet ta lexonim. Por ata vetëm njëri tjetri nuk bien dakord, kështu që si t'ia bëjmë ne tani, nuk është çështja jonë, çështja e tyre. Do të thënë, në fakti që për luftën e çlimit të Tiranës, Marenglen Kasmi gjeti gjithë listën e ushtarëve që në datat 15, 14, 15, 16, ushtarë gjerman kishin vrarë veten, 100 ushtarë gjerman kishin vrarë veten, për mua është një gjeti e jashtëzakonshme, sepse ne mendonim që ajo thjesht ishte një luftë frontale aty te rrugët barikadave e tjerë tjerë, nga presioni i forcave partizane, ata këshin vrarë vetë aty në Llogore, aty në sheshin Skënderbej, apo dhe faktet të tjera. Kështu që zbulimet që kanë bërë historianët janë me të vërtetë shumë profesionale. Qëndrimi politik pasaj nuk i bën bashkë ata. Këtë se ndajmë dotëve duhet kalojnë breza, si i tha ajo hëna kërcyra. Pa kaluar tre breza, tha, në asë njëherë, tha, Shqiprin e luftës nuk keni për ta kuptuar, tha. Kështu që më mirë se sa kjo, Smeralda, nuk e theri do të asun asti. E vërtet. Landi, falem deri që shumë që ishe sot me ne.